Gjatë ditëve të fundit të 2025-s, pediatria Fierit po përballet me një rritje të ndjeshme të pacientëve të vegjël. Sipas mjekëve, shkak për këtë situatë është përhapja e virozave përmes kontakteve në mjediset hapura pavarësisht pushimeve shkollore. Duke qenë se shkollat të mbyllën, mund të jemi të relaksuar për shkak se virozat po përhapen apo është ndryshe situata? Jo, nuk mendoj, pasi në urgjencën pediatrike të Spitalit Fier kemi një shtim të fluksit paraqitjeve në spital. Shumica e rasteve në fakt nuk kërkojnë hospitalizim, kërkojnë thjesht vizitë ambulatore dhe pastaj marrin hekim në shtëpi. Një pjesë e vogël kërkojnë hospitalizim, ka nevoja për oksigjenoterapi etj. Baftiar Hysen, ai pediatër, shpjegon se rastet që paraqiten në urgjencë arrin deri në 120 vizita në 24 orë, ndërsa aktualisht në repartin e pediatrisë janë të shtruar 25 fëmijë, disa prej të cilëve duket se do e kalojnë dhe ndërimin e viteve në spital. Kemi rreth 120 raste në ditë, janë kryesisht me temperaturë të lartë, janë me koll, me dhimbje fyti, nuk mungojnë dhe rastet e virozave gastrointestinale, që janë me dhimbje barku, me të vjella, diare. Patjetër që ka të shtruar, shumica e rasteve nuk janë të rënda fatmirësisht. Kemi rreth 20-25 të shtruar në spital, kryesisht virozat të zgjata ose bronkiolitë. Për gjatë ndërimit të viteve në spital apo? Fatkeqësisht një pjesë e tyre kalojnë me të vërtetë në spital. Përveç këndishmërisë së stafit mjekësor, drejtoria e Spitalit të Fierit ka organizuar gjatë këtyre ditëve dhurata dhe aktivitete për fëmijët e shtruar për t'u sjellë pak gëzim gjatë festave.